Kjo është edhe pikërisht ajo që mua më dhe më tepër, sepse kjo ishte një grop e cila nuk ishte e paditur, ishte një grop e njohur, ishte një grop e madhe, dhe në vend që të shmangej, Zoti Kurti kërceu brenda dhe krijoi një situatë ku ra peng e veprimeve emotive, do më thënë kokforta edhe arrogante, në momentin që mund të ishte shmangur ndaj këtij provokimi. Dhe për mua kjo është pjesa kryesore që duhet diskutuar në gjithë këtë. Sepse është investuar mjaft gjatë nga Shtetet e Bashkuara dhe Vendet Aliate, është investuar dhe investohet me jetë, me gjak dhe me para nga NATO për të mbajtur sigurinë e Kosovës. Juve duhet të kuptoni një gjë që neve emocionalisht si shqiptar jemi gjithmonë në krahun e shqiptarëve, nuk diskutohet ajo. Po ti je në krahun e shqiptarëve nuk do të thotë të thuash po mirë e ke dhe vazhdo bëj si duash ti kur duash ti. Nuk është ashtu. Nëse do mendojmë në planin afatgjat, duhet të kuptojmë që Kosova është një projekt afatgjat i Shteteve Bashkuara dhe Vendeve Aleate. Dhe qëllimi kryesor i Shteteve Bashkuara dhe Vendeve Aleate është një vend që është stabil i prosperitet. Të cilat ndodhen aty u provokuan nga vajtja me forcë e ushtrisë e forcave policore, të cilat forcave të policisë speciale që janë të militarizuara dhe reagimit që pati nga ana e popullsisë serbe. Duhet të kemi qartë një gjë, ka edhe një deformim i cili është problematik, sepse e kam vënë në diskursin nëpër media apo edhe më gjerë, në anën e po flas faktorit shqiptar që portretizojnë atë që ndodhi në veri sikur ishte diçka që ka ndodhur vetëm nga faktor kriminal apo nga faktor bile madje edhe terrorist, sepse u shpallën organizata terroriste që për mendimin tim prapë edhe ai veprim ishte i pamenduar mirë dhe i pa koordinuar me forcat aleate. Nuk është e vërtetë, ka pasur protesta në të cilat kanë qenë masivisht civil, njerëz të cilët janë banorë të atyre vendeve. Është ama e vërtet që aktet e dhunshme u kryen nga sa kemi njohuri deri tani, se ne nuk mund të dalim në përkufizime dhe në përfundime pa patur hetime të cilat japin prova që ka pasur organizim nga Beogradi. Por mos harroni, edhe gjatë seancës dëgjimore është përmendur kjo gjë që ka pasur komunikim të drejtë për drejtë me Beogradin, në mënyrë që çfarëdo lloj pjesëmarrje që të ketë pasur nga ana e Beogradit apo nga faktorë të tjerë të dhunshëm që janë të jashtëm dhe nuk kanë të bëjnë fare me veriun e Kosovës, duhet të tërhiqeshin. Dhe është vënë presion goxha i madh edhe ndaj Serbisë që në zgjedhjet e cilat shpresojmë që duhet të mbahen shumë shpejt, sa më shpejt të jetë e mundur, po, do të ketë pjesëmarrje pa kusht të faktorit serb në veri, sepse nuk mund të ketë stabilitet. Por megjithatë, vetë serbët e Veriut nuk morën pjesë në votime, zoti Shtuni, me vendim të presidentit Vučić dhe të Beogradit zyrtar. Do të thënë, lista serbe që është aty, dihet që është instrument drejt për drejt i menazhuar nga Beogradi. Dhe prapo e them, nuk ka një debat këtu që ka një intensifikim nga ana e Beogradit për të krijuar destabilitet, për të krijuar një dinamik ku ajo do të ishte faktori kryesor, Beogradi dhe Vučići. Kjo nuk diskutohet. Të njëjtën gjë e ke edhe në Bosnjë. Neve nuk duhet të rishpikim ndonjë gjë, të rishpikim rrotën. Këto dihen, por rëndësi ka që të sillemi në një mënyrë të tillë që shmang rënjën në atë gropën që dihet. Dhe kjo nuk mund ndodhi ndryshe përveç se në koordinim të plot dhe të drejtë për drejtë, po, me faktorin ndërkombëtar.